E hëna ka nisur me trafik të rënduar në Shkodër, ku qindra automjete janë përballur me kolona dhe vonesa në disa prej akseve kryesore të qytetit. Fluksi i lartë i mjeteve lidhet me kthimin e pushuesve nga fundjava në Bregdet, por edhe me lëvizjet e shumta të emigrantëve që kanë nisur të mbërrinë për pushimet verore, edhe kushtet e paqëndrueshme të motit me rreshje shiu në disa zona kanë ndikuar në ngandalsimin e qarkullimit. Në pikat më të ngarkuara është angazhuar edhe policia rrugore, e cila po menaxhon dhe orienton trafikun për të shmangur bllokimet dhe për të lehtësuar lëvizjen e automjeteve. Megjithëse ndodhemi ende në muajin korrik, fluksi në rrugët e Shkodrës ka ardhur në rritje, ndërkohë trafiku pritet të intensifikohet edhe më shumë në ditët në vim, me shtimin e numrit të pushuesve dhe emigrantëve që kthehen në vend gjatë sezonit veror.